Ndërtua në vitin 1926 e në objekt shkollor u kthye në vitin 1949, kur edhe u hap shkolla arteve aplikative Odisej Paskali. Por tani, gati një shekull më vonë, u mor vendim që kjo ndërtese vjetër në Pej të rënohet. E një gjë e tille ka shqetsuar komunitetin artistik në Pej, ndërsa kanë gjallur reagime të mëdha edhe të shoqërisë civile. Rënimi ka qenë një akt gojja i keq që ka ndodhë, pasi që shkolla e arteve, objekti vjetër i shkollës arteve, cila është rënu, ka pas vlera historike dhe kulturore dhe ka qenë pjesë e memorjes kolektive qytetit Pej. Me qenë se ky objekt nuk ka qenë pjesë e trashëgimisë kulturore, drejtori i festivalit Anibar thotë se nuk ka qenë drejt të rënohet pa pasur të paktën një debat publik. E në komunën e Pejës thonë se këtu do të ndërtohet një shkollë moderne. Shefi kabinetit të kryetarit Durim Sheremeti tha se janë konsultuar me ekspertë të shumtë para rënimit të objektit. Është shqetësuese që një komuniteti tani artistëve reagon për një aneks në të cilin nuk e dinë as çfarë është zhvilluar. Aty mësim asnjëherë nuk është zhvilluar. Kohë të fundit, është rënuar sepse ne jemi duke planifikuar ndërtimin e shkollës së re të artit, e cila është një shkollë jashtëzakonisht moderne. E i lumtur me rënimin e aneksit të vjetër, është edhe drejtori i shkollës Haxhi Kastrati. Kjo sipas tij, pasi më në fund rreth 350 nxënës të kësaj shkolle do të kenë kushte të dinjitetshme të mësimit. Është konstatuar ekspertët dhe arkitektët. E kanë konstatuar se ajo hapësirë objektit i vjetër nuk ja vlen dhe nuk e plotëson kushtet për të zhvillu mësimi dhe kanë konstatu që investimi ose renovimi i saj i mrenzve do të kushtën të sa ngritja një hapsire të re shkullore. Kove të fundit, aneksi shkollës nuk është përdorur për mësem, por vetëm si atelje. Me fillimin e punimeve të gjitha pajisjet janë sistemuar në shkollë në të cilën do të vazhdoj mësimi, deri në përfundimin e projektit për objektin e ri, i cili do t'i siguroj këti institucioni arsimor, hapësira moderne të shkollimit.